Sa ju lakmo juve që I keni prind gjallë, o sa m'ka marrë malli. Përshëndetje të dashur miq, ndodhemi sot tek varrezat e Ormanit, tek zonja Lirie dhe tek Zoti Murat. Për fat të keq sot Zoti Murat bën plot një vit që është ndarë nga kjo botë dhe jetët e tij nisja nipër ndërsa nuk ndodhen këtu për këtë arsye na dërguan për të sjellë këto dy buqe. Njëkohësisht që vetëm kaq ata kanë shkruar edhe diçka të ndjer nga shpirti që unë do ta lexoj tani. I dashur babi, një vit pa ty, sikur kanë kaluar 11 sekonda. Ka që preskët është dhimbja që unë kam në shpirt. Lotët nuk më ndalen nga sy, dhe dhimbja ime është kaq e madhe që nuk mund të isha dot pranë teje në momentin që ti ishe mallë. E di që I ke me zemrën plak nga malli, por për mua është akoma më e vështirë që ta besoj që ti nuk je më në këtë botë. E di babi, që sa herë të kujtoj, unë I tëras djalit tim në emrin tënd, pasi të kujtoj çdo ditë dhe nuk të haroj për asnjë moment. Babi, më fal që nuk jam as sot në këtë ditë të bukënore tënde. Më fal babi, që malli po më djeg dhe më përkullon shpirti. Ky kurbeti mallkuar na ndau nga ti gjithë. Babi, si tani je me mami, sërish të bashkë, pranë njëri tjetrit. Ma bënin halal prindërit që nuk isha pranë jush, por dijeni mirë që djali juaj po digjet nga dhimbja dhe malli për ju, që nuk mundi t'ju takonte për herë të fundit. Qofti I paruar kujtimi juaj, nga djali Midi, Nusja, Niprit, Mbesa dhe djali Gerti dhe Mbesa e vogël, po na mungoni shumë. Qofshi të parajsës ëngjëjt e mi, do ju duan gjithmonë në zemër dhe shpirt. Qofshin të parajsës dhe sa të roni të titani. Edhe një pun, asnjëherë nuk patën fund. Pun po gjejshe boll, edhe gjithçka në jetë. Veç knaqësin me prind, s'po mu ishe me gjetë. Me pas mujt, ëndrat me benon, kur s'kisha patje. Isha knaq me ta, e kisha hjek mal. Prej që kanë shku, shumë keq na kanë lan. Sa shumë ju lakmoj, ju që I keni babenon, ju në qfarë do kohe, gjithë e keni derën hap. Sa sekrete, sa hale, prindve mundesh me I besu, t'vetmit baba e nona, kur s'mendojnë me ju tralltu. Ju o njerës të kësaj bote, ju o vlezër e motra, dija një vlerën prindve